Shkojmë sërish për para parlamentit, kemi një tjetër deklarat. Shumë rëndësishme që të flasë çdo deputet, të 52 deputet bëjnë deklarat për fundimtare. Nëse do të shërben këtë parlament, do të shërben demokratve, do të shërben rikthimit demokracinë në Shqipëri, apo do të vijojnë të majnë qeverisin rilindjes me dekada në pushtet. Kjo është detyra që do të bëjë çdo deputet, do bëjë një parë si përgjegjës për ato vota që më kanë dhënë demokratët, ta bëjnë edhe ata të cilët janë pjesë e humbjeve, disfatës së Partisë Demokratike të 14 majit, të 6 marsit, të 25 prillit 2021, të lënjes mandateve, të mos marrë pjesë në zgjedhjet vendore 2019, të humbë zgjedhjen 2017 deri tek 2013. Kjo është përgjegjësia dhe un Flamur Hoxha do marr përgjegjësi individuale. Nëse Flamur Hoxha nuk shërben në këtë parlament për të shërbyer demokratëve dhe shqiptarëve, jam i parë që marr përgjegjësinë time. E kam thënë, kemi 2 vjet që ne përpiqemi që të bëjmë një opozitë përbashkët, opozitë bashkuar që ne, nëse do ishim bashkë mas 25 prillit, ne këtë qeveri së kishim sot pushtet. Kjo është detyra çdo deputeti, dhe jot i bëj cilë edhe deputetëve, kolegëve të mi, të cilët heshtin, nuk flasin, të flasin siç kanë folur edhe më parë në atë grup parlamentar që ishin, ku flisin nga një herë, dy herë, tre herë, dhe të marrin përgjegjësi. Unë i parë do marr përgjegjësi. E ndjej veten përgjegjës. Pastaj vjen problemi i asaj që ju kërkoni, Lulzim Bashës. Mendoj që është herë të flasim për kryetar partie. Kuptojmë, jemi një parti apo jemi dy. Ta ndajmë përfundimisht. Nëse jemi dy parti, duhet bësh një parti dhe pastaj të shkosh te kryetari. Dhe kryetar ka sa të dush Partia Demokratike. Kjo është deklarata ime. Do të kontribuoj Lulzim Basha për zgjidhjen e të gjithë demokratëve në grup. Atë e tregon koha, e tregojnë deputetët, nëse do marrin qendrim për dalë mbi interesat personale, për t'i vënë përgjegjësinë dhe motivin kryesor për ta sjellë partinë, për ta bërë një parti. Nëse në 2 vite kemi thënë që jemi një parti, unë nuk po e shoh. Prandaj me një në disa javë, jemi një apo jemi dy, me vul, pa vul, me liq, pa liq. Pastaj hym një proces ku gjithse kush kontribuoj për të bërë kryetar, sekretar, deputet, antar, kontribus, qoftë edhe një vot për të rrëzuar këtë qeveri se që fatkeqësisht siç po sillemi, kemi pothuajse po japim mundësinë që të qeverisë me dekadë. Dhe kjo është paturpësia për çdo demokrat, për çdo deputet Partisë Demokratike, duke përfshirë 52. Kjo është përgjegjësia ime.